Kam bërë një story vetëm që ta shoh një person i caktuar. E kam Dhe kush është personi? Po tash, s'po di, e kom Brigida bo. diçka Bile duhet me shtin na ka close dru. friends edhe Do O, më thonë, Zot. po dhe veç Atë atë ka njeri. ndodhur që a më me tregu një rast, unë jam Hajde. asi njeri që nëse kom pas një sekret që nuk e din kërkosh, e kom qelë close friends edhe e kom postu për shembull një foto me një person, Po. edhe i kom qetë veç tre persona me këqyr Cili? cili po fol. Ua, Edhe e kom marrë Ide vesh e se cili fort. po bën, Sa cili po ide më e nxjerr sekretet. A mujtë me Nice. nxjerr tani personin? Qysh jo? Po qysh jo. E ku ka shumë ide e fort. Po pra, Pëlqen. se është një sekret edhe kush po fol. Po. S'kan thonë bre, femnat e kanë shti dreqin shishe, që... Bravo, Brikend. Një ide e re për krejt Qarë juve. ideje. Provone, Provo, Nuk nuk do zhgënjeni. për ide tjera shkruajmë në Instagram. Të e qelë një faqe Brigenda, ide. Mi motivu femna. Tips how to find... Hmm. Mirë, hajde, vazhdo. Mirë është. Kam kontrolluar kush ma ka parë storyn më shumë se një herë. U, Po mora. Po, okej. qysh jo. Ka një herë nëse shohin Po, shumë me s'mundesh shku bese deri ka te shumë, gjysa, po. po jo. Po. Shumë problem që se ka atë të search me këshyra ta Kjo ka po close qaj që po friends është don. një farë lloj mekanizmi. Nice. O, zot. Kam hequr dikë nga followersat vetëm prej natit. Qa jeni more jo të bigot, kështu more hejtera, more. Po, valla, e kum fluturu.